Gjithë kjo se pikë më duket. Ja ka po sot i rrit. Hi, good. Fine. E, Ah, brother. që desha me thonë, po, a të bësh një koncert tani, a kjeri nga Italia? Me datë 27 jam në Korçë, me 28 jam në Zvicër, e mbasi javë jam në Itali. Pastaj. Kam qef jemi qenë koncert të në Europë. Ta lejmë shumë organizim. Po je largë burra neve, burë si kisha ardhur burë. E, po si qa ka po qa du të arrestu, këto arrestu Mosi, arrestu Gjesi, qa du po vlla? Të Kosovar, ale në Kosovë janë të arrestu këto reperat. Qa menimi keti, se ti je i kësaj bote ose showbizi? E vllajin tan. Bonjour, ça va? Ça va bien? Comment ça va? Ça va, et toi? Sa e shumë. Il était là, il était là. Eh, coucou! Eh, wesh, frérot, ça va? Salut, voilà! Salut, ça va? Ika tre se pika era shumë e goja. I kjo e sa pas ka pi, okej. Ne, pa problem, okej. Kishe qenë e bukur, ta kisha fut gishtin pjell. Hade. Very car, se sa e shumë tuk me qenë. E, Wesh, Eh, on ça se- va ou quoi? ore, qa du po pse janë t'i arrestu këto më për të reperat në Kosovë? Qa menimi keti, se ti je i showbizit? Në i rrjetet sociale. Jo, 2026, 2026 në burg është si me bë, si me shku në një pjesë, aq i lehtë është. Am kuptuar Po, Arkimedi. po, i leta. Ma i letë s'ka më, në mos gjithë, në me ka dhanë po s'pa të lek. Vlla shko. Na kena bë burg, gjë çfarë po thot Arkimedi, me el parupin e çum nat kena bë burg në Foren Belgjik, mu i kum pas 17 vjeç e 6 muaj, me kova, s'kishim tualet fire, burg me kova, e di krejt ata që kanë bë burg në Foren. Po. Pas burgun e rënd. A si është bë burg me lek, o vlla, dikur kishe edhe lekë se rrugë kush për ty. A kupton? A shi ke leku në vlla, kupton drejtori vjen që ty ke dhoma, kupton thotë ç'a do. Tani nuk është problem burgu. Ta mos e provo kur se është s'është i mirë, po një më Po me banditin, ç'a menimi ke? A ka talent super si këngëtar? Tropojani im, i përshëndesje gjithë Tropojan. A do ta fusi pjesët? Apo ke që me ne shumë, vetëm në të dy bë. E, jena respekt për krejt, po. U bon 3-4 veta, ashtu Po, pastaj. se po, lash pa veti, kërsa si intriga. Po, Jo se ka za banditin në motë, edhe më sa është, a kupton pak i shnosh, edhe si shkon si reper. Shko nga ki. E du fort drejt, e du fort, a është djali mirë, ta djali drejt. Fjalë me Jo, dorë, flas si në në modet për te. fjalë me E, dorë. po tash, qa të ndollë vlla, se s'po më gjë vesh, pse ti arrestu reperët në Kosovë? Se ti je i showbizi, ti merr vesh ato sene. Jo, se Ha? se di për zonë, unë flas për në Shqipëri, për çështjet e Kosovës, nuk janë çështjet e mia të brendshme, unë flas nga Kuksi e kënej. Po mirë më se merr vesh se ti ke njerëz në Kosovë, o bish, ti ke shumë njerëz në Kosovë. Nuk po kush burg për armë në Kosovë. Na, E, Ai muaj burg edhe dash, desin apo a? diç tjetër, nuk është si të Sa me botë disa overzita ku e parë si kanë arrestuar. Rëpte po. Se për, si të mos për atë gjesin edhe për atë, si të mos për atë si e ka ai, Mosin. I kanë Sa e ne të- po jam të folë po. E, Deshti me ardh ai. I kanë ne okret, i kanë ne valla jam të folë. o, o gre, se ikë se po të kapa do të qajmë thika të të bëj si kohës të makaronash. A do ta korë tek e tek o grese? Atje Rogrese. Hajde këtu, hajde muj. Atje. Veç e, ma premtoni që nuk shoheni. Jo, nuk shohen, jo, Rob, nuk shohen. Familje nuk shoheni. Jo, nuk shohen, se kam folë privat me ta, unë po s'hym live me ta. Dhe si gjykata apelit lartë, pse janë arrestuar reperët, pse janë arrestuar reperët? Qa halli ke? Po ti që ke shku ti me më bë pastrusin aty tani? Sa s'ke mërë për shë për dorë, a? Jo, re, po tha ky s'vjen dot fare tani ti nisi ai Po ja me 100 se fare, ja plak, o fare, na kupton, fare të do të uroj qona, kupton, e maj pllam dorës. Banjët kur ke qenë tu atje në burg. Ha? Unë s'kam bo ndonjëherë pastruesi, me qenë kisha bo na për burq, isha bo me kolegen. Kush o vlla banjën? Veç Se për vete e ke. Veç- Banja o vlla, burg, burg secili po ka i Mirë burg. tate, po banjën e tjerëve. Nga më banjën e tjerëve se ka. E, okej, se kur të arrestun tani se menova se të kishin fut mren, po si ishe arrestu, thash i shketi sa do vuje merr do bëhet kamajer, banakiere, Ka denoncu njeri, kuzhiniere. ka denoncu njeri. Ëh. Je i sigurt që ti po kujdes mos dim nga që i katror, se kam me qas ka përmendën. Dhe? Mirë. Unë do i shi Je, grada. po të më the një llaft, ja më the një llaft ti mu, a më the një llaft për 2 ditë, më the mundin gjë e krisme, pse se majte fjalën? Për kokë familjes tate, do mi të. Nëse s'ti çoj letrat privat jam më varikar, si kam katër denoncime na i na i Nese, nese, o vlla, shiko pak. Për kokë familje. Pash zotin ne, Qa i ka? dalim tema tjera, vlla, mos përzim tjerë. Jo, jo, po s'ka gjë, ti mos u fut në këtë pjesë. A e kupton ka mundësi me arti për asesë të të fort, o gjoj, kush? gjoj se Hajde tek e tek rëp. Për kokë familjes, jo këtij. Tek familja, po nuk të ka marrë tani të nisë, mund po s'ka marrë atje në Okej, ja ku e ke këtë Edhe këtu. ty po qe kur po qe bole Okej, shumë. A vjen, a e ke këtë këtu prezent. A vjen me mbyll këtë muhabet, o ta fus karin gojo ma fut. A vjen? Po me rob shtëpi e ke sigurt se ta fus. A ka mundësi të vish? Për kokë të familjes, po s'jam bo kamikaz mes Romës, Po, e a di që di, me kokë familje kena, o vlla, atë e që e kena, kam nis. i kena pa me kokë familje. A ka mundësi të vish? Kush? Ti e po kush unë? Ardhun. Po. Po të mirë, pra si do me të ardh tani ty, se mos i përzi çunat ti aty. Se Po, çuna veç- stresi është gjali pesë, se stresi me qenë Di si me ku qenë me marr. problem unë nisë ta nxjerr në prit. Jo, jo, jo. Be, kur, për mua e pyet El Barubin edhe jena të lam. A di A a kuptoj. di ti? A, o vlla, më pyete si du me të ardh. A di se du me marrë? Po. Me tanga me sutjeno. Do më ardhi. Do me dalë ti se ti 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 je barikaris, ti hongër kajnë edhe tjerë vani. Raki, Raki, shumë i Po pse madh, pse më the mu, e, pse më the mu? Pse më the mu se për dy ditë do e ngjesh krisëm? Pse si bone gjë? Për kokë familje, se du me folë se jam të live i këtij. Për kokë të robet do t'i çoj letrat privat. Nëse t'i çoj më sham degjenero ç'a dush. Po s'ke mër byth ti se ti je s'ke byth fare, po nuk e merr një për sipër. O kar. O bish, ty nuk të merr një për sipër, dhe ato çuna që janë nuk të dalin për sipër. Për dy ditë kam qenë dy herë në polici. Nëse s'ti çoj privat, më shaj bëj ç'a dush. I tani, i ke kap, i ke bën e kafa ne. I ke bën e kafa ne, se për ne të kanë marrë çuna ato ty. I ke bën e kafe. E, ata fus banditin në manet. A se tropojanin tate e gjerët. Mos ka ndonjë gjë respekt futë kur dushë. Ta fus atu qajt. E di që i gresa, si ku ka turë, si ku tropojanin, si ka i gresa. O, ku jeni më Atë kamerën, patriota, po, fali serioz. Si e kalut, a jeni mirë? Mirë se kalova, ti kalova. Jam shumë tut më budalla. Sa më shumë prej gjumi. Me ka je? Sa më shumë prej gjumi, më po. A, thë se theja me shok tu, ose po i ve pak sy se më ra dielli, fol pak me stresi, se e ke tropojanin tatë. Stres, ne kena patriot, më po. Pa, nga Tropoja, nga re stresi. Ta bone. Qa bone, si kalova, e mirë. Se nga tropoja re. Po se stresi në Tropoja re, unë jam me vjetër. Ka lidhe, mos e hedh me kunja se gjash me tjetër mentalitet ky, a kupton, mos i bë këto se si ja stresi po. Qa? Ja, më me shpirë, ja. Po, A? Që për Jo të se thënë thotë tash që po vej? ato zakonet e vjetra, ke me traditët e vjetra, ky është gjatë tip moderni, a kupton, se arri gjas më në Tiranë, Po ka jo në më, tjetër zona. ti e balla, më po. Ai ta futi si janë në pjesë 25 vjeç. Stresi ku e kanë ti o shoku fëmijë byth dhe ky ka vazhdu karrierën. Ja ka po Po pse më ul më varikaj s'pa njerëz dhe pse? Pse të më mul? Po do të ta. Pse të më mul? Pse më është mori pa besë? Do të Pse më është pa besë? Po kanë nuk pa besë. Kemi bërë intrig mram ti me Samin Maronin, mjedhet vajzë liqen po në gabi krye që të mu qa. Jam gatru, jam gatru me ta, budalla, më ke kur të më shav. Ma ço pak. Je. Ah, Po ku janë, ku janë këta çuna që janë mbledh? a vlla? Ku janë, ku janë stresi për momentin? Ku E ndodhen? studio në Romë, vlla. Kena studio. Ke studiot tonë në Romë, në Itali. Po. Jam me bashkë. Unë jam drejtori i studios, ai është, Ai është, ai e punëtori, a kupton, i studios. ai është bossi. Gresa është ai që i bë kafe çunave. Je, Gresa. Je, Gresa. Unë po po. Stres. E, Ari se ka qenë ti bosh ti tërpojoni jo të Ka qenë të amytë e burgu në vjerë, po ja ka lek polis për i dorë. Se kja pasë të rrisk grëp. Ari sa pa më ty vetë vetëm me bajk më është thyrë të më tonë. po, po kam qenë duhet taku edhe natë stresin në Tiranë, po patik stresi, ke aty. Po ku shkova unë patik. Ha? I ditë kam qenë të orë, ke qenë te lokali i pushimit tënd. A mos e ma mend. Kam kujna. Si e ke ka lokalin në Tiranë, si e ka emra ideali? Ka diskotek, tip diskoteke të vogël ai. Te cenën te sheshi. A, te Dolfi. Bravo, edhe ke qenë me ta ti edhe isha ka vi ka Durrësin me çunat edhe për erdha unë pa te ikti. A, e kam kushëri. Ke qenë aty, thanë stresi aty, tha çfarë shkojmë për shef rrime, Po, e kam kur shkova kushëri. pa te ikti. E kam, e kam kushëri. A, Po, po, pa te ikti se erdha unë aty, po s'gjeta. Rëp të modet një me thënë i gjë, po të jam përgjithësi jam pjesa sonë, po që ky banditi, a shi farë pjesë sonë, Ti restoranti TikTok, që do TikTokët në në motë i me përpara, që keme fatro. Si hako e rëmë. Unë nuk e di se ku e veni në erë më sprovë, se e ma vun provë, kjo se jo po filon, e fisik nuk i hako e kollaj. Po jo, thamë, ku ka shpëtu ky? Të rinë si të të mirë, po të mirë, hako e. Unë jam si stresi, kur jam në Tiranë, jam në Tiranë. Rreh nga nga një shtresë që është fake. Edhe sot një përqindje shumë e madhe është fake. Everything is fake. E, se ku ka prish numri WhatsApp. Përveç se Po tani jam po thënë keq se të dashë shumë. për Zotin janë dy gjërat më të vërteta që njeriu i përjeton që kur lindet dhe kur ndron jetë. Kështu që tjera për mua janë falso, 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 falso. Kryetarit a shi motrën. Jam të marue albumin, jena të e punu bitat live, o bandit, tona çdo gjë live. Gitarin A kja shiti kong, a kja shiti kong banditit e burra, mane, që kja ke YouTube-i. kur do pa të thonë, rob ti Po, kam po të thonë në motër. Se më të shiti kong, bandit, kja Faleminderit, jo, ki, ki jo ka bo që zbura shop. Ka shumë vujtje kjo konga, shumë e fortë. Po, po stres. Ne që jena qështu pak drejt, a kupton, nëse jena me kom tok, që i japim mundësi shumë njerëz, a kupton, për me animu, për me e bo, se ecim para, o bish nuk kapim lek një qi motë, to që janë kështu, a kupton, disinencum, që janë kështu, ecim për para, si ka mundësi. Se di vlla. Rëp të motë, ne si na thjesht, a kupton, me i fjalë që i japim zemrën krejtve, edhe nuk jena kështu me një mo për dhace, nuk ecim o vlla me lek. E ki vure. Si Ja ka po zoti rresk. Ti e kupton, e kupton e disa tjerë. Do të bëj këngë o Gresa, do të bëj këngë o kar. E, kur kena e alti monti e dime. Ta merr direkt. E. Dhe ti ti më legen, o budall, se unë ta kam dhënë famën ty, o, o koqe kanare. Kur ma morën goja atje kur kena A o legen, po unë ta dhash ty, ku ishim Tiranë atëherë, se dole i Tropojani, e ma merr shumë mirë. Hajde ta rregulloj unë darkën, po se erdhe këtu do ardh jam. Kush për kokë familjes e pres biletën, po nuk të vinë në Romë, e të pres, i vetëm po më preve në besë, me dalë me shumë vetë, vetëm du të Roma, kupton, pastaj mu po kamikaz. Në Rom shtëpi tek për tek do dal. Po erdhe, po. Nuk e shes Pukjanin ti munde për i lushnjor, jo. Në sekonda. A regrese. A gjo. Asa, asa do se shes të ti për ner të familjes me e ditë se më pret. jo. A shepo gresë se të kanë morë për pasrus. As gresë se shes. E kur kur. A e bo, a, a e bo shërbimin e mirë kështu, a e bje kafën e mirë. Po, po, po ju takoj të dyve, po ju shes të dyve. Na kap në një tjetër, në një tjetër, se do më na kap të dyve për jeri. Le, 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 mos po po. E kjo Osmani vetëm me mu po të kapi, se me kanë tjetër s'të kapi, rob. S'ka nga ata që i vinë këllit për mrapa. Njerëzit si unë nuk i di shumë. Sepse Jo, njerëzit si që unë keq, nuk ka çudi keq, jo. Nuk ka çudi keq. Ja, më. Bravo, ja, është një fukara, allegji. Ja, Greca, Greca ka ardhur se ka e kanë thirrë këtu. Ja, jo, të modë, ta kupton është një, ja kupton se për shembull, për pak gjë, për shembull, për mi dhënë Po, po, të bon rob, jo, e kanë thirrë, kanë thirrë ca biznese të forta këtu atje. Edhe erdhi, pse jo? Rob të modë është një se për pak gjë, për shembull, mi dhënë një famë ose mi dhënë një dorë kështu, ta merr në gojë për respekt. Ai si. O bandit, për që të ne qëtu, hajde folë, për sa qave bythën. Bythën dhe dhe zemër se ta qaj se të kam shok, po i ka folë, kam respekt për Për mendën, te di që të du shumë në shpirt. Me të dynë atë merri TikTok për të bona. Ta ka po zotë. Po se motra ma bojnë najrë, po një blok shti kryetarit, po është familje. Po, po më një po se na qau karin. O kryetar na qave karin në shtëpisë. Bash na rrujt e karin. Ta bona blok. Po stres, pa a kena ne, a, a ka ne bashkëpunim me ne reper shqiptar, vëlla? Po vlla, shë kena plot, plot kena edhe me tuj, edhe me anglez, me Morrison e kom një. E njoh Morisonin, është hajdut ai, është shumë hajdut i keq Sot me qatë djali, me qatë shqiptarin që është e 47, që thotë është Kallashi, ai që flet italisht, është mirditor, briga është ai. Që ai është shumë këngëtar i fortë për këtë motra. Ajo prej Kosovë, vlla. Prej Kosova, është shumë djali këngëtar i mirë, e pëlqej qatë djalin në rëp. Këno bukur Po ai. po me fi- po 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 me finemin, pse s'ke bë më A muzikë? te mush ma bo një nënë e motër. A kena vlla ata. I bëjmë thirrje o finem nënë e motër, je mërgjin kuksianë, unë unë e kam nënë prej kuksi. Bane bane ne bashkëpunim me finemin. Ja bëj bashkëpunim me stresin, rëp, ja, ja, ke parasysh. Rëp, se kënoni bukur të dy, o futet atë solo, sa dhe këno bukur. O plak, o plak, me rob shtëpi me thon vërtetën, krejt çdo i ka i ka lez stresi e fare. rob. Si Albania, si finemin, krejt i ka lez ky rob. Ky ja ka ky ky ja ka pas postu e, Vinzit e Stellin muzikën e parë në kanal të vetin. Ky edhe ata po Ky të më lez. bol me ata. Po të mos më njoh sa vdekshin rëp, kanë kap qillin me dorë e bëjnë sikur sa. Në pak kur çonin karin me dorë e di. Gjo pak, gjoje këtë kongën se kjo kongë, kjo këto fjalë janë për këto që thatë ju. Për kështu tema. Ame. Njerëzit Se si ne jena vëllezër gjithë. Kjo kjo tema do të thonë që flas për uh, komplet prej fillimit karrierës. A kupton E ba? bëjmë një lojë shapa, më gjynë në gift mu. E pas. Gjuni në Po gjë. ja, kur do patriot se na treben i dim drejt, thuj e keni dis prej me thuj mirë pafshim, me çeo. Njerëzit si unë nuk i du shumë. Sepse njerëzit si unë uh, urrehen nga nga një shtresë që është fake. Edhe sot një përqindje shumë e madhe është fake. Everything is fake in this life. Përveç se familjes dhe Zotit janë dy gjërat më të vërteta që njeriu i përjeton që kur lindet tek ku ndërron jetë. Kështu që tjera për mua janë falso, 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 falso. Ujt, jo shoku, fukara kena një, fukara do vdesim. Mishi nërë si mishi mirë, i njëti jam. E, a të fillua? Rëp shpije, e, me vërtetën. Lëna ta ngjoj më kar. Ha. Desha me thonë me të vërtetë, vëlla, me rëp shpije. Që ju ke dhanë famë, vëlla, lloj robi ke dhanë, por që shyrë zotit, nënë mos më ka dhanë kush mu famë, se të kishin dhanë ta ka dhanë filoni. E gëzofshin edhe meritofshin. Je, A? Ja, ja, nuk është e vërtet, nuk është e vërtet. Mos e gëzofshin. Po me pa po me banditi, salut. Po me pa po me banditi bashkëpunim rëp të motët. Këna bukur dhe ky rëp, ka stil. Banditi. Ora, ora, ti- ora, ti t'ja u kesh dhënë të çunave se e meritojnë mirë, po në pjesë motës ja u ka dhënë të zhuganave. Ta, që jam mirë njëfës. Rëp se kanë hecë shumë, dikush kanë hecë për minimin tem, vetëm ato, ai, Finemi me atë Solin, ato kanë hecë fuqishëm. Kanë talent shumë rëp. normal, kanë ecë shumë fort. Edhe do ecin. E do hecë Allah, se po- kanë stil o shumë. Vëlla, si ka si ka mundësi më lidh me produksionin e Finemit, o vëlla? E di vëlla. E, pa dhe ky edhe, edhe stresi produksionin mirë e ka rëp. Po daj bashkëpunim fuqishëm. Sa lek ti një more e për atë medaljonin, sa lek ju ka dhënë YouTube-i, kot më e ditur. Na ka po zoti rreth. Ama ne ta keni marrë sa lek merrni nga YouTube-i. Jep shumë, ha? Medaljoni ka shku 70 milion Luana. 70 milion, po sa lek i bjen me morë ju, se si më e vesh. Sa i bjen? Shumë lek ka shku ajo, po. Pa fund. Ka le ka lek YouTube, jo ka futu shoh në YouTube, Unë s'keni mundë pra, keni kush është konga më më shumë si ka shku? E, Konga më shumë e mos e ka shku, e jotja dhe Noizi, sa ka qenë më shumë e mos e ka shku? Jo, 60 milion. Kjo me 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 me, me Noizin, ha? Po. Rap shumë hit bukur jeni bo. Anxho, anxho afar, o kar, po him po hapim koj kanal YouTube, him live YouTube, o kar, bëjmë lek. Bani rap. Zirr Bro, për s'kena nevojë, s'kena nevojë fare me bë muzikë, o kar. Bani rap. Rob që vetëm shajm fekretin. Sa i fërket. Me fërketin do me motor pika audiencës s'ke. Kurka, o çuna se jena ty punu, e ngjo këto fire. Bandit kur kesh në gjon se më tha fire, ma çoj edhe ta sistemojmë na këtu. A u bo? Ta ka shu, ta ka shu, se shanë në pas, se shanë Nuk e kam mo, nuk e kam mo, se kam ndru tona. Se kam mo. I ba më WhatsApp-i ti që i WhatsApp që i kishte. Jo. Si qaja po, pa lela me mos janë zirre po çka po jep fam. Ja shif shap kur i kollon vinzave, still ha, pse mos më dhon musim ka Hajde. patriotin tem. Po mërë për patriotat tonë jetën. Ika.